Prefekti i qarkut Shkodër Valderin Pietri ka bërë për dush të ftohë drejtorit rajonal të Shkodrës. Në një mbledhje zhvilluar në zyrën e tij, prefekti ka qenë tetë kritik lidhur me punën e gjithë secilit. Prefekti Pietri, pas mbledhjes që nuk zgjati dha shumë, tregon si është drejtuar drejtorëve rajonal, duke i thënë se asnjë nga ata nuk është i paprekshëm. Ju bë e ditur të gjithë drejtorëve rajonal që asnjëri prej tyre nuk është as i pazëvendësueshëm dhe as i paprekshëm. Asgjë personale marr asnjëri prej tyre, por thjesht secili drejtor duhet marr masat për përballimin me sukses të sezonit turistik ver 2019 dhe për ushtrimin e detyrave të tij funksionale. Fokusi jon vazhdon është dhe do të jetë qytetari banori i qarkut Shkodër. Drejtorët rajonal kanë marrë detyrë nga prefekti Valderin Pietri që të përgatisin një plan pune për sezonin turistik dhe jo vetëm. Detyra kryesore që neve u lam sot drejtorëve rajonal ishte përgatitja e një plani të detajuar pune nga secila drejtori rajonale. Pasi ne shumë shpejt do përballemi me sezonin e ri turistik dhe çdo drejtor rajonal në qarkun Shkodër është i detyruar tashmë të përgatisë një plan të detajuar pune me afatet konkrete kur do realizohet dhe personi përgjegjës për këtë plan do tjetë drejt për drejt drejtuesi i drejtorisë rajonale, në mënyrë që përgjësia të shkojnë drejt për drejt tek drejtori. Urdhëruan më njëherë që çdo drejtori rajonale të shtojë sportele në zyrat e shërbime, pasi tashmë neve presim një fluks të shtuar që janë emigrantë që rikthehen në vendet e tyre, janë qytetarë të shumë që të vinë për të vizituar qarkun ton të bukur, shumë të bukur, dhe çdo zyrë shërbimi do të shtojnë sportelet në ofrimin e shërbimeve, sepse qytetari kur të vinë në zyrën shërbimi nuk duhet të presë gjatë për të marrë shërbimin e tyre, por shtimi i sporteleve do të jetë një vlerë shtuar dhe shërbimi do të ofrohet më shpejt tek qytetari. Mbledhja zhvilluar në zyrën e prefektit qarkut Shkodër Valderin Pietri nuk zgjati dhash shumë, ndërsa secili nga drejtorët kanë marrë mesazhin e duhur për të përmirësuar punën e tyre dhe për të qenë më të efektshëm në raport me shërbimet ndaj qytetarëve.